Prokuroria e Lezhës ka dhënë pretencën në lidhje me përplasjen me armë të ndodhur në muajin prill të vitit 2022 në fshatin Kallmet, ku përfshihet dhe i shkreu njësisë administrative Besnik Simoni. Për këtë të fundit është kërkuar deklarimi fajtor dhe dënimi me 12 vite burg për veprat penale, vrasja në kapërcim të kufinjve të mbrojtjes së nevojshme mbetur në tentativë dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, ndërsa Altin Marku rrezikon dënimin me 28 vite burg për veprat penale, vrasja me paramendime mbetur në tentativë dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Konkluzionet u dhan nga prokurori i çështjes Frances Ganaj dhe tashmë do të jetë trupa gjykuese kryesuar nga gjyqtari Aurel Arapi, i cili do të vendosë për fatin e dy të akuzuarve, të cilët janë në masën e sigurisë rreth shtëpisë. Sipas dosjes hetimore ka qenë Altin Marku, i cili ka qelluar me armë zjarri plot 9 herë në drejtim të ish funksionarit të pushtetit vendor Besnik Simoni, ndërsa ky i fundit i është përgjigjur me armë zjarri duke qelluar 19 herë. Nga të shtunat, të dy personat mbeten të plagosur, por 42-vjeçari Besnik Simoni ka mohuar të keqëlluar me armë zjarri ndaj bashkëshatarit të tij, ndërsa edhe arma nuk është arritur të gjendet. Përplasja me armë zjarri ndodhi mes ditën e 1 prillit në rrugën që lidh fshatin Kallmet me superstradën Lezhë-Shkodër. Fillimisht policia raportoi se ishte plagosur në një atentat zyrtari i pushtetit vendor Besnik Simoni, por 4 orë më vonë blut gjetën të plagosur në një banesë në fshatin Kallmet të Lezhës, edhe autorin shtetësin Altin Marku. Pas veprimeve paraprake hetimore, policia doli në konkluzionin se të dy personat kanë qelluar në drejtim të njëri tjetrit dhe ata u vunë në pranga.